Një studim i ri tregon se emetimet e karbonit po rriten fuqishëm dhe kryesisht në 20 vendet më të pasura në botë. Raporti thotë se dioksidi i karbonit do të rritet me 4% në të gjithë grupin G20 këtë vit, pasi pësoi një rënje prej 6% në vitin 2020 për shkak të pandemisë. Kina, India dhe Argentina do të tejkalojnë nivelet e tyre të emetimeve të vitit 2019. Autorët e studimit thonë se përdorimi i vazhdueshëm i lëndëve djegëse po minon përpjekjet për të frenuar temperaturat. Me vetëm 2 javë të mbetura deri në hapin e konferencës kritike të klimës, COP26 në Glasgow, detyra me të cilën përballen negociatorët është e vështirë. Një nga qëllimet kryesore të kësaj konference është marrja e hapave për të mbajtur brenda mundësive pragun e rëndësishëm të temperaturës 1.5 gradë Celsius. Nëse Glasgow do të ketë sukses në këtë çështje, atëherë vendet që krijojnë më shumë karbon do të duhet të vendosin politika ambicioze,